Përshëndetje shikues të nderuar dhe miq të gjejmë edhe sonte me emisionin e drejt për drejt. Provita të cilin sonte, ose emisionin e sonte doja kushtojmë kryesisht më të dashurve tanë, më të vegjël, ose thënë më saktë nxënësve. Njerit do të flasim, do me thënë, për protokollet, për mbrojtjen nga COVID-19 tek më të rinjt ose tek nxënësit, po pse jo, edhe tek fëmijët të cilët të ndjekin, do me thënë, ose qëndrojnë në qerë dhe se cilat janë ato protokolle, sa po zbatohen, ne munduam disi t'ju sigurojmë informacione, por para si gjithasht ju informoj se në studio, drejt për drejt sonte me ne dhe me ju, në Provita, doktor Dugagjin Osmani, mikrobiolog njerit edhe përgjegjës i sektorit të mikrobiologi në Institutin e Shëndetit Publik, me cilin do me thënë do të flasim për atë se çfarë Institutit Shëndetit Publik po bën, çfarë dhe si e komenton gjendjen momentale me COVID-19, dhe më pas do të kemi mundësi bashkërisht të ndjekim edhe kronikat e përgatitura inkas për këtë emision. Doktor Osmani, mirëse erdhët në Provita, patët shumë punë sot, sidomos kur kemi të bëjmë apo jo edhe me publikimin e numrave rreth pandemisë ose gjendjen me COVID-19, pandemia, shkollat, nxënësit, pjesëmarrje fizike, kërkesat të tjera, dilemat të shumë të kështu me rrath për fillim të emisionit. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Filluar bisedën. Përshëndetje. Po, është vërtet, disi koha e fundit më ka kaluar si në rutinë, obligimet e përditshme në top temë, si gjithkund në shtet, ashtu dhe tek neve është prapë SARS-CoV-2 apo COVID-19. Instituti i Shëndetit Publik, si dini prej fillimit, ka qenë angazhuar edhe me shërbimin inteligent të epidemiologjisë, por parimisht me departamentin apo me sektorin e mikrobiologjisë, me testimin apo me qysh në fillim njëherit me polimeraza chain reaction apo PCR i njoftur, me sa ma vonë edhe me sekuencionimin. Po. Doktor Osmani, letë fillojmë që të ndëgjojmë, do me thënë, një kronikën e përgatitur nga gazetaria jonë Flutra Latifi, shkurtimisht se çfarë është gjendja momentale sot dhe çfarë thotë në fakt Ministria kompetente në këtë drejtim, si është gjendja me COVID-19 në përshkolla dhe në përqerdhe. E më pas kthehemi në studio për detaje, nga se jeni mikrobiolog, shumë çka mund të na informoni si për variantin e virusit tashmë, apo jo edhe Delta, pastaj varianti të ri që nëse nuk gabojen dhe fatmirësisht nuk e kemi në vendin tonë. Regji? Në gjithë vendin, vetëm 13 edukatore dhe 9 fëmijë janë pozitiv me COVID-19. Kështu ka theksuar sot Ministre e Punës dhe Politikës Sociale, Jagoda Shakpanska. Ajo tha se situata me COVID-19 në Qerdhe dhe Kopshte është stabile dhe nuk është vërejtur për hapje e virusit në këto institucione. Gjendja në Qerdhe është stabile dhe tani më një vit po qëndron si e tillë. Sot në mbledhjen e shtabit të krizës kanë raportuar se vetëm 13 edukatorë dhe të punësuar të tjerë në Qerdhe janë pozitiv në gjithë shtetin dhe vetëm 9 fëmijë. Në shtatit e fundit ne kemi bërë një inspektim të jashtëzakonshëm për respektimin e protokolleve, i cili u realizua nga Inspektorati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor. Raporti i tyre i dërguar në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale është se protokollet ndiqen në mënyrë të vazhdueshme, se nuk ka transmetim horizontal të virusit në kopshte. Për shkollat ndërkohë, protokollet shëndetësore për mbrojtje nga COVID-19 parashojnë numër maksimal për 24 nxënësish në klasë, por se sa mundet kjo të respektohet në shumë shkolla është çështje diskutabile. TVM2 qëndroi sot në shkollën fillore Kongresi i Manastirit, ku disa klasa kanë numër të madh të nxënësve, por hapësira shkollore është e madhe dhe arsimtarët mundohen ta ruajnë distancën. Deri në 24 mundet, në do disa klasë, edhe e të kalojmë këtë, sepse kemi 26-28, nxënës kemi për shumë më të tjero, kemi 28, nxënës kemi kështu nxënës të cilët në vinë prej lagjeve të tjera të qytetit të Shkupit, dhe më thonë kësë dhe gjasht, në vinë nxënës prej i Trizovës, prej Rusiqës, kështu që rritët në prej nxënës, kurse dhere në klasën e, dhere në klasën e 4, dhere në 24 nxënës, eventualisht 25 kemi edhe 20 nxënës. Ato klasë, ku është numër më i madh i nxënësve, kemi vendosur të mos jetë banka, kështu që mundohen edhe arsimtarët të mbajnë protokollet që të mos të afrohen nxënësit të ketë hapësirë dhe të rrinë sa më lart. Këto janë kushtet e tilla, mirë,
Kjo është. Mundohen të gjithë duke vendosur nga shërbimet e personelit, të gjithë mundohen të mbajnë kushtet dhe shpresojnë që sa më shpejt të dalim nga kjo situatë të tifojmë realitet. Në këtë shkollë ka dy raste nxënësisht në izolim për shkak të kontakteve me të afërm të infektuar me COVID-19 dhe të njëjtit e ndjekin mësimin online. Ato fëmijë janë ndalë në shtëpi, edhe ato be përcjellin mësimin online, pasi që i kemi pajisjet në shkollë. Disa ditë më parë dhe avokati i popullit i rekomandoi Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës që të shkurtohen orët mësimore dhe të lejohet drejtorëve vetë organizojnë të njëjtat. Edhe plenumi i mësimdhënësve kërkon që në shkollat ku ka më tepër se 15 cënës në një paralele, të ketë mësim të kombinuar sepse ka vështirësi në respektimin e protokolleve. Por nga mash, ende nuk ka prononcim për këtë çështje. Unë edhe njerë falendroj kolegët të cilat na i siguruan këto informacione më të reja që kanë të bëjnë me gjendjen COVID-19 dhe nxënësit ose gjendja zbatimi protokolleve nga ana e shkollave. Kështu me radhë, doktor Dukagjini, këto dhëna ju i pëtë, apo jo nëse nuk ka bëjë Instituti Shëndetit Publik, i jep dhe publikon çdo ditë dhënat? Po, hartimi informacionit ditor, pasande javor dhe dy javor, gjitha në obligim e Institutit Shëndetit Publik. Është logjike sepse nga shërbimet inteligjente epidemiologjike në gjithë vendin, të bohen ato përpunohet dhe mas andaj është vendi i grumbullimit tek Institutit të Shëndetit Publik. Gjithë një në bashkëpunim me terminin, moj termin, edhe kuptohet me instanta tjera nga Ministria Shëndetësisë. Bashkarisht përgatitëm, bashkarisht mirë po regullimi përfundimtar tel nga Institutit të Shëndetit Publik. Rego, jo, dhe me thonë çdo ditë të dilni me dhëna rreth numrit qytetarëve, kësaj radhe do të përqendrohemi vetëm pak për nxënësit, por shkurtimisht nga Delta po thonë se nxënësit ose më të rinj më së shumti po preken dhe nga ky lloj i ri i virusit, domethënë po lëngoj mjaft shumë madje edhe më të rinj. Si e komenton Instituti i Shëndetit Publik kët, edhe ju gjithsesi si mikrobiolog, pastaj theksojmë se edhe ekipi provitës ditë më parë vizitoi edhe një shkollë tjetër, për cilën domethënë më pakës më vonë do të mësojmë se në çfarë kushte po vijohet mësimi dhe sa sakt po zbatohen rekomandimet ose protokollet e institucioneve përkatëse. Tani më është qartë se njëre ishte para që të një vend të botës, dhe ma së ndaj shumë shpejt për hape, dhe ka ardhë më varianti Delta është variant dominant në gjithë botën, po ashtu edhe në Maqedoni. Qysh në kohën e paraqitjes së tij, pra vetëm një sqarim rreth varianteve të reja, Organizata Botënore e Shëndetësisë, në bashkëpunim me laboratorët referente në botë, në mënyrë të aktive e përcjellë ndryshimin e kodit gjenetik të çdo lloj variante. Fillimisht ato emërtohen. Ekziston tash emërtimi profesional shkencor, janë tre platforma në botë në të cilat virusi merr emrin, ato janë Gisait, Next Strain dhe Pango, ndërsa për operionin e gjerë, meqense emërtimi i tyre është pak më i vështirë dhe vështirë të kuptohet, për terminologjin e cila është akseptueshme për media dhe për popullatën e gjerë, kanë filluar me emërtimin nga alfabeti grek. Nëse një variant, për shembull, emërtohet dhe ka hyrë në nomenklaturë, ai përcjellet një kohë dhe shifet parametra atij në krahasim me virusin paraprak. A përhapet më shumë, a është më rrezikshëm, a shkakton simptomatologji më të rëndë, çfarë është ndeshmëria e tij ndaj mjeteve mbrojtëse, për shembull vakcinës apo qoftë edhe ndonjë mjet antiretroviral. Në qoftë në këto gjëra të kalon virusit paraprak, ai nga varianti i interesit kalon në variantin brengosës, variant of concern. Delta qysh në fillim ishte shumë shpejt kalojnë në variantin brengosës, sepse në fakt përhapet 7 herë më shumë, më shpejt, jep simptomatologji më të rëndë, pra edhe më shumë deporton, edhe është më simptomat që jep janë më të rënda, qysh në fillim është ta.
Dalim nga variantat para prake ishte se qysh në fillim më tha se ky i prek edhe moshat më të reja. Edhe po të shmohet, ne kemi edhe fëmijë të cilët janë të shkrirë në spital me COVID-19. Dëshmohet ajo, dëshmohet edhe një gjë tjetër se të personat e pavaksinuar, për shembull, ato të cilët preken, mund të thashë se është pasqyra klinike më fulminante, më agresive, më e shpejtë. Prekshmëria ishte numrat u pa domethënë kjo vala e fundit që ishte, sa shpejt kërcyen numrat në atë tabelën grafikonin. Pra, të gjitha ato që i tha organizata botërore e shëndetësisë, ne patëm mundësi të verifikojmë në teren. Para se të ndalemi në temën, do me thënë, për fëmijët konkretisht, si e komenton ju lutem Institutit Shëndetit Publik gjendjen me COVID-19 në përgjithësi, sidomos me numrin e viktimave që janë numëri madhë, është tjerë zakonisht, do me thënë, gjendje brengosëse. Fatke që është të dohumje jetë është... Komenti juaj, po madje edhe juaj personal si mikrobiolog, qëfar po ndohë, pse ka shumë rastet dhekës? E po, mendoj se pak më pare të qarohë me vetë natyrën e virusit, ndërsa edhe sot po të hapni faqen e zyrtare të organizatës botënore shëndetësore, apo të ICDC-s, masat parandaluse kanë vendin e parë. Prapë masat parandaluse kanë qysh në fillim, kur ka filluar paracitja e pare koronavirusit, që ato masa kanë qenë të janë proklamuar gjithmonë, prap janë në fuqi ato masa. Fatkeqësisht, jemi dëshmitarë se një kohë në shtetin tonë nuk kishte kujdes. Them, mbrojtja e shëndetit personal edhe mbrojtja e shëndetit kolektiv. Bartja e maskës ishte në nivel mjaft ulët. Grumbullimi i personave, qoftë në objekte të mbyllura, në restorane, kudo qoftë, pra, nuk shkonin në favor të kësaj smundje. Jemi dëshmitarë se me hyrje në fuqi të masave të cilët i sjellin ministria edhe qeveria. Por ato i propozon Komisioni Smundjeve në gjithse ku edhe apo jo edhe Instituti Shëndetit Publik i ka epidemiologët dhe përfaqësuesit e vetë. Definitivisht. Shikoni, Komisioni për sëmundje në gjithse është organ i cili propozohet edhe mërot nga vetë ministri. Pra është organ konsultativ. Në bazë të dhënave shkencore, përpunohen, shtjelohen dhe masandej i jepen si propozim ministrit, si pjesë e qeveris, masandej edhe qeveris. Akceptimi atynve propozimeve, këshillave, rekomandimeve. Pra varet nga instancat më të larta. E tash kuptohet se Komisioni Shëndetësis e shikon nga aspekti shëndetësor, nga të arritura shkencore dhe në ditën kër ipen ato rekomandime. Ndërsa, qeveria duhet shef edhe dhe atjera. Regullat, doktor Dugagji, të shofim me protokollet ose me masat të cilat, do me thani, keni propozuar, po edhe qeveria, po jo, po i miraton për parandalim të përhapjes e infekcioneve, sidomos në përqerde dhe në përshkolla, apajtohet Instituti Shëndetit Publik me këto protokolle, shikuar nga kënd vështrimi edhe i prindërve, të cilët si pas tyre, për shemull, ata pjesa dërmuese kërkojnë, do me thënë, mësim, vijim të mësimit në mënyrë të kombinuar, ose ndo njëherë si pas nevojës online, ca mësues pas taj edhe të regojnë se për shemull është vështirë në këto kushte. Ne pa të mundësi ti vizitojnë vetëm dy shkolla, dhe me thënë, por ato të cilat funksionojnë në kushte mund të them të mira, adekuate, por ne kemi edhe shkolla cilat absolut nuk i plotësojnë kushtet për të zbatuar këto protokole. Do ne tani të jepë një komentin, apo të dëgjojmë edhe dritorin e shkollës fillore komunale 25 maji, e pas taj të keni edhe një pashqyrë se si po funksionojnë këto, se ndoshta dhe ju personalisht apo nuk keni vizituar shkollat, po me gjithat keni fëmijë dhe i dini se në qëfar kushte po punojmë, dhe se është rëndë të kemi, do me thënë, kushte ka që të mira për të parandaluar, s'pa ku fëmijët. Mendoj në pronuncimin e dritorit në gjirimin para prak, kuptova se ka nëzënës edhe klasë me 20-24 nëzënës, që në ka shkollë fatlume se edhi se nëzësa shkolla... Se edhe 34, 4 edhe 34, 35, fatkecish në një klasë. Fatkecish, i ne këtu e mirit, që shë edhe në kohën tim, ashtu ka qenë, nuk edhi pse aty nuk ndërmere diçka, ato e në kushte normale, nësa këto kushte tjera
aty vetëm mund të improvizohet, fatkeqësisht. Mirë po, jemi dëshmitar se shko gjatë, jemi në një presion të madhë, si të fëmijeve, si të arsimtarve, si të, themi, shoqërisë në përgjithësi, se kjo zgjati pak më tepër, themi, mësimi online, mënyra tjetër e testës se nga jo mënyrë se jemi mësuar deri më tani. Prandaj mund të them se edhe disa rekomandime, disa aksione që merren, merren ndoshta edhe nga turistnia, merren ndoshta edhe nga ne duhet kur dalim prej kësaj krize, të jemi edhe mentalisht të shëndosh. Më kuptoni, nuk duhet të shkohet deri në fund me normë, me masa restriktive, me norma restriktive. Edhe atë punti kur duhet të shikon. Në rregull. Do vazhdojmë ne për këtë, sidomos kur kemi të bëjmë me fëmijë të moshës më të vegjël, domethënë fëmijët në qerdhe mund ta dëgjojnë apo jo edukatorën, ata deri në klasën e 5 mund të jenë domethënë më të dëgjueshëm. Çka me ata të klasës 7, 9, pastaj edhe shkollave të mesme, sa ata i zbatojnë të rekomandime mbajtjen e maskës, distancën, po mos të flasim pastaj që para shkolle janë bashkë vetëm në klasë mbajnë. Sa kjo domethënë po dikon në parandalim, do shofim pakës më vonë, shofim tani se si drejtori shkollës fillore komunale 25 maj e komenton gjendjen me COVID-19 dhe vijimin e mësimit në këtë pandemi, si ata po gjinden në këto kushtet, themi, të jashtëzakonshme, e më pas edhe mësuesën, Suzana, e cila gjithashtu e komenton gjendjen COVID-19 dhe vijimin e mësimit, qoftë gjinshmërinë e tyre, por pse jo edhe pasojat. E më pas sërish kthehemi në studio për të vazhduar më detajisht rreth asaj se çfarë doktor Osmani do na thot apo jo si mikrobiolog, qoftë për parandalim, qoftë për informacionet më të reja që i kanë ndoshta nga Instituti i Shëndetit Publik për sa i përket protokolleve. Regji? Fati është që janë prezent në zonësit, duke filluar prej klasës parë dhe të klasa e 9, shkolla e numra 1650 në zonës, dhe me thonë punoj me dëndryme, dhe normalisht në këtë kohë pandemie, ja kemi dalë duke falë respektuar protokolle që i kemi prej Ministrisë e Arsimit. Dhe me thonë, kemi protokollin e mbajtjes e rendit shtëpia, kemi protokollin për mësimans, kemi protokollin për nëzans, kemi protokollin për prindërit, si edhe kemi protokollin për personelin teknik, për që banë, dezinfektimin, pastrimin, rrëmbëshmërin, pastruese të shkollës, duke filluar të hyrjes, që kemi sigurimin, që banë matjen e nëzanëve si pas protokollin, ku nuk gozon të jetë mëshim se 37.4, si pas komandimet e komisionit për smundje infektive, dhe në thanë se respektohet komplet protokolli për mbarovatjen e mësimit, me prezencë fizike. Duke filluar nga këtë aspekt, a kemi vështirësi ne si shkollë? Kemi vështirësi për arsye se numri i nxënësve është i madh, punojmë me dy ndryme dhe sipas mundësive ne bëjmë edhe zbatimin e protokolleve, domethënë sipas mundësisë që ndaj hapësira shkolla jo. Për arsye se punojmë me dy ndryme, ndrymi i parë mbaron në 12:25, ndrymi ditë fillon në ora 1. Duke nisur nga ajo, sepse kemi edhe pushimet, ku nxënësit kanë nevojë për pastrim duash, ushqimin e kështu me radhë. Një po më një marrëveshje me prind, do të thonë se pushimi nxënësit nuk dalin për jashtë, por gjatë pushimit në shkollë e marrin me veti prej shtëpisë, edhe ujin, edhe ushqimin. Si ndrymi i parë, duke filluar prej ciklitut, si edhe lëndor. Kjo është përparësia, për arsye se ne nuk mund ta dim gjatë pushimit, qoftë nxënësit dalin për jashtë, me kontaktimin që kanë, kush është pozitiv, kush është negativ, dhe ardhja e virusit në brenda, sepse në fillim bën dezinfektimi, dezinfektohet çdo nxënës në hyrje, duke pastruar dhe duke marrë temperaturën, edhe kështu gjatë gjithë procesit arsimor në brenda, ato nuk kanë kontakte me ato. Mirë po, 99% janë të mbrojtur në shkollë, 1% e lëmë sepse me ardhën e vetë nxënësit, to nuk e dim se sa ne vim nxënës,
pozitiv që kanë pas raste prej shtëpisë ose gjatë rrugës. Edhe raste shumë që janë sistematike, mund ta dini as ju edhe deri tani nuk kemi pat asnjë raste, kemi pat në izolim, domethënë dim se mas, një kemi pa që ka qenë i prekën nga Covid-i, është shërru shqirë prej Zotit dhe është mirë, dhe me thamë edhe deri në të premtën do të thejet në punë, dërsa dy nëzans kemi pa që kanë pa të pozitiv në familje, por ato nëzans nuk kanë arë në klas, janë bo në izolim dhe ato sot janë cilë, faktisht nuk kemi asë nëzans, asë të izoluar, asë të pozitiv me koronavirusin, por mësim mas po ashtu, vetëm një ka si e shëru dhe një ka qenë rezolim për shasë ka parë për familjes pozitiv, pa ka qenë negativ me test, po ashtu një përparësi e madhe shkollës tonë se janë të gjithë mësimuancit prej të personelit teknik deri të mësimuancit, deri stafi punus janë të vaksinuar, kemi vetëm e 10 asimtar dhe me tonë prej 90-102 punësume edhe 10 kemi që tash që marën vaksinën e dytë dhe kështu e mbyllim në këtë kapitull dhe gjithë shkolla është e vaksinuar me dy vaksina, domethënë janë të mbrojtur nga aspekti sepse kanë kontakte me nxënës. Thash respektohen normat të protokoleve, mbajtja e maskave edhe mësimuesve brenda në ambient po si që edhe nxënës. Sipas protokoleve, çfarë duhet bëni nëse eventualisht një fëmijë ose një nxënës çfarë simptome të reparë në klasë? Ne si pas protokolleve kemi dhomën izolusë mirë, po e kemi lënë pak emri ndryshe, dhoma për emergjencë, për arsye se mos ndikojnë në psikologjinë e fëmijës si dhomë izolusë, edhe të mendojë se çka do të thonë izolime, se në këtë aspekt. Dhe por kemi lënë vetëm dhoma për emergjencë që gjendet në hyrje të sigurimit, dhe ati janë të përcaktuar persona që bënë kontakte kujdestare me prindin, prindin dhe në mërë thmin dhe kështu e qënë dhe më thonë dhe rite një ku amë dhe bënë disertifikimin epidemiologike se si është gjendja shëndetësore e fëmijës. Drejtor, nëse përshkazohet situatë ose gjendja se kemi deri këto momente ku po realizojmë këtë intervjist, 0.2% në zërëshve, si pas ministrisë apo jo të arsimit, zënës të prejkur. Në shkollë të uaj fatë se unë e ka lishtë... Zërë, zërë, asë një... Vashtë do të përdo në shumë. Për shkallë se të me në sërish kreje në to masa të reja, ku fizurëse, organizimi më ndryshe i mësimit, ne kemi bërë... qoftë online, kështu, si e komentoni u këtë? A i në kashën prapë filoni nëse eventualisht duhet... Kemi bërë planin në besi shkollë. Do me thonë, jemi përgatitur edhe në atë aspekt. Fillimi jo, kur ishte filloi epidemia, do të thonë fillim që një vit e gjysh dy po vjen, atëherë në vërtetë nuk ka vështirësi sepse për parë ballafaqum me një koncept të ri të mësimit në distancë ose mësimit online. Mësim rrasit nuk janë kanë qenë as përgatitur në fillim, një po tash me trajnime me ato, me digitalitetin që kemi në shkollë, nuk e kemi këtë aspekt problem, probleme kemi me disa familje që janë me ndihma sociale, ku përgatitjet e teknologjike të tyre, dhe me thonë tabletat ose kompjuterat në ngojnë, mirë po ne vjetë kemi sigurua për 300 tableta për nëzënës që kemi dhëmë dhe kemi këthim përsëri, që fëse i për nevojë përsëri dhe jashtë përndarë, ta shumë planin bëjë ne kemi përgatitur, dhe me thonë, disa variante, tre variante, variante i parë është mësime në distancë, variante i dytë është ndarja e grupeve të nëzënësve, dhe me thonë nga 10 nëzënës 15 me arë një ditë, e të dytën dytë me arë grupi tjetër, tretën ditë grupi tjetër, që kështu nëzënësit vinë në rotacion më pak grupe, më zvinë dhe të smunjët efektive, dhe me thonë, por hund një nëzënësit vetëm një ditë që zë të tjetë në shkollë. Dhe fundit kuptohet që ose komisioni për smunjët efektive jepë që duhet shkollët gjithë në mësim distancë, atëherë jemi përgatitur prej klasës 6, dhe natën në shku, ose që ose i për prej klasës 4, pare prej që shqepë komision. Pa marë parasysh, si dhe tjetë situata, ne si shkollë, si staf, jemi të pregatitur edhe mësimin në distancë, edhe mësimin në grupe, po edhe mësimin, dhe me thonë, që jemi të me prezencë fizike. Po, në aspekt shëndetësor dhe bajtës e higjienës, kemi e gjitha gjërat e nevojshme, dhe me thonë, duke filluar, të një fillim edhe në dyra, duke më matë të raturën apo jo, po edhe kisha nevoj për i kuas gjërse se që shka me këmpë edhe mjeti dezinfektuës. A jam qdo herë të bushura me dezinfektuës, ma dje dhe sa kund vjem shëpë, kemi qdo herë apo jo në shdo popër të zënësit. Dhe me thonë, këtë aspekt nga blogu të acionë, nga komunë, nga ministria, nuk kemi mëmsi. Në aspektin e furnizimit me
detergjente, me dezinfektus, me lëndë. Dhe me thana, gjdo ditë në mëngjes, për gjecë i personelit teknik, banë bushen e atyre me shtypsa dhe s'ka, po keme edhe me dorë, po keme edhe me stëpike, dhe me thana që bëjnë vetë në zasën. Mirë po, përveç asaj, gjdo klasë në hyrje, se ne imi shkohë kabinetike. Mirë po përshar situatës, që kemi tash pandemis, nuk kemi kabinete, por zanës vërin në klasë. Më thamë për e parë, nuk e ndronë, për shakë, që më sket që më sket levizje, shumë përvesë e arsimit fizik shëndësor që arsimtari merë natë në rrëtë dhe shkonë në salë, por nga një klasë, duke e respektu protokollit, dhe me thamë kjo është ajo që çdo klasë, përvesë që poshtë e hyllja edhe në klasë, e kanë dezinfektuesin, nxënësit, do të thon kanë ujin, kanë krip, që mos dash zoti vjen. Shumë shkolla drejtore të cilat i kuri kisha vizituar, moti shkolla juaj do të thasë ka vizituar sidomos si kandidatare. Eventualitet me këto janë ok, janë rregull që çka duhet riparimi apo jo, se shumë shkolla për shembull nuk i kanë, nuk i plotësojnë kushtet. Sapo disa komuna. Do të thon shkolla jon që nga viti 2013 u bën renovimi total i shkollës. Deri tani, do me thamën, prej 2011, unë si drejtori shkollës, kemi realizu dikon 292 projekte të ndryshme, duke fillu nga Erasmus Plusi, nga projekte të implementacioneve, nga qeveria, nga shoqatat e ndryshme, nga ambasadat që ne kanë ndihmuar, do me thamën, pa marë parasysh ku ka pot konkurse të ndryshme, për arsim, ne si shkollë kemi konkurru. Kemi patë vështërsi, por falë trajnimit të mësimuanzive, dhe me thamë, ne në shkollë kemi dy koordinator kryesor të projekteve, që i falemderoj që i kam pranu në fillim, dhe sot nuk ka nevojë se vetëm hipet diçka dhe më nërën kryet, po atë dy koordinatore kryesore kanë edhe grupet e veta, që ato janë vetëm i koordinojnë dhe fillojnë punimet grupet e mësimuanzve, ku gjithsejt jemi 24 mësimuanz të përfshirë në projektet e ndryshme, duke fillu prej projekteve multietnike deri te projektet ndërkombëtare. Tërë, nëse kemi të një pyetje të një vërejtje në adres të institucioneve ose të nësak të një pyetje të dilem në si shkollë në base në emision drejtër e dërkim institucionë e shëndetit publik dhe me thënë në përfaqësuesin e këti institucioni që është drejt për drejt apo jo i kyqe në dhënjën e ose shpalljën e gjendjes më jashtëzakonshme ose këshillave aty zakonisht ne jemi në kontakte regullisht me Ministrinë e Arsimit, me komunën, me kryetarin e komunës, me institucionet e tjera, deri tani nuk kemi pa asë problem si shkollë e pastër shqiptare në Metana. Gjitha kërkesat tona i kemi realizuar, por me projekte që kanë bazë, që kanë përmbajtje dhe që kanë nevojë, në Metana nxënësit, nuk kemi kërkuar asnjëherë diçka që kemi kërkuar jashtë asaj që na takon, por vetëm ato që na takon dhe besoj se pënd e din që i kemi realizu dhe i tash, unë vërreqet nuk kam shka të them, po si do me thamë se duhet të respektojmë protokollin, duhet të respektojmë urdha që i pen, qofë se i respektojmë ne si udhëtësi, respektojmë pindërit, respektojmë zanësit, mësim vansit, nuk më pak do të kemi probleme në aspektin e organizimit, në barvatis procesit, si edhe pastërtis, përhapjes e pandemis, e kështë mëra. Nuk dhe tëmë se diçka tjetër i si, risi djetë është si vetë na filloj me konceptin e ri, me të klasë të parë dhe të klasë të katërta, ne si shkollë pi blok dotacioneve i kemi finizu me gjitha pajisje që përkon koncepti ri, sot kemi marë pajisje nga Ministria për finizimin e kabinetit kimisë dhe brenda javës edhe të biologjisë, edhe pse shkolla jonë e kemi kabinetin laboratorik, që për e vetë me shkollë jemi në nivel republikan që kemi laboratorin ku nxënësit bëjnë eksperimente në shkencën natyrore ku kemi pasë shumë suksese dhe në tonë asimtarin e njërë që ka dhënë shumë më rrë ala dhe një meri për faktje që kemi humbur një asimtar shumë i shala zonë dhe të më të konë në botën tjetër dhe në tonë a i ka dhënë shumë në këtë edhe jemi duke vazhduar punën që a i ka lanë me mësimëmas tjerë dhe tashti, dhe me thonë, jemi të pajisur komplet me mjetët që duhet si klasa e 4, si klasa e 4, që dhe të vazhdojmë edhe me më të tje, a kemi vështërsi, në kemi vështërsi me konceptin e ri, u ka të keni parëzës në përgjitje, sepse konceptin e ri parashef shkolla tjetë një ndrymë,
që të realizohet komplet aktivitetet gjashtëorëshe me aktivitetet jashtëmësimore. Ne nuk mund të realizohet të gjitha ato, për arsye se jemi me të ndryme. Ja pra, ju që ndoqët intervjistën me drejtorin Murtezanit shkollës fillore 25 maj, e patë se sa do kudo mund themi që fëmijet në këtë shkollë mund t'i respektojnë protokollet dhe në nga Ministria e Shëndetësisë për parandalim, punojnë në arsimtarët në kushtet mira, arsimtarët janë të vaksinuar 90% nëse e dëgjova mirë, por nga ana tjetër shumë shkolla nuk i kanë, domethënë, këto kushte për të vijuar mësimin nxënësit, e sidomos për të zbatuar këto protokolle, por gjendja është e tillë. Kjo është ajo që është. Dr. Osmani, mikrobiolog, e dëgjuat, domethënë, se kërkojnë spaku në një ndrim, por megjithatë, për shkak se nuk munden, apo nëse nuk gaboj, kanë mbi 1650 nxënës kjo shkollë, po ne këtu nuk kemi vetëm të flasim vetëm për këtë shkollë dhe shkollën që e ndjekëm pakës më parë, ne kemi edhe shkolla të cilat me të vërtetë edhe në kushte normale kur kemi qenë nuk kanë funksionuar në kushte, nuk kanë mësuar nxënësit në kushte adekuate. Cili është komenti juaj në këtë drejtim? Mu, së pari kisha përshëndet edhe punën në palosme edhe në pëlqeve organizimin atë shkollë, edhe mund të thuet se mund t'jipet një shembul, tash nuk i një frethanat sakë në të gjithat shkollat, por mund të kryojnë kushte, mund të kryojnë, dhe më thonë me punë, me organizimin, me pëlqeve së drejtori paracitje edhe planet tjera, në qovë se mund të shtrëngohen masat, kishte mundësin që të punojnë me numër më të vogël të nxënësve në kohëzjatë orat në kohëzjatë më të vogël. Pra të në... Ashtu dhe përkërkojnë edhe pjesa dërmuesit, dhe me thënë edhe mësësim dhënësve, edhe tjera shkolla dhe prinderit, 30 minuta të gjatë orat. Pa tjetër. Tash prapë thëmë, ndë është herët të komentojmë, a është më mirë të mësohet prapë online, fëmijët e provuan ato, kishte apo edhe protestat fëmijët në gjithë kur kishin. Po edhe ashtu nuk ashtu, i përmenon, po jemi... Prandaj, për momentin, dhe sa nuk ka rritje të numrit të infektuar, ose një rritje e vogël signifikante, atër mendoj se mund të vazhdohet në këtë mënyrë, pra me plotësimin e kushteve të cilët kërkojnë protokollet. Tani, deri sa qëndroj ekipin në këtë shkollë, i pam nxënësit që mbanin maska, sidomos klasat më të ulta. I vizituam, do me thënë, edhe pe i para lajmruar në zënësit, i mbanin maskat, por spesoj që edhe ata që janë në klasë pak më të lartë, klasat 7, 8, 9, mund të që në mënyrë rigoroze të i mbanin maskat, pastaj pas tërtia është që është në vete, jo të gjithë mundemi të ndrojmë që të 2-3 orë maskat një përdorësh, ose një fëmijë si bie maska në tokë, e merë fëmijë, ose në zënës që atë rimbajnë në gjepa, ju e dini vetë fëmijët e rinësi, cilat janë këshillat e ju e në këtë drejtim, dhe a me ndoni se është mirë edhe në klasë mbahen maskat? Që edhe kjo është një dilemë, për cilën do me thënë, kemi shumë përplasjet mendimeve, qëf nga nga e prinderve, avokati popullit për shemblë dhe mbronë, apo jo qytetarët, mësim dhënë si gjithashtu e kanë vështirë 6 orë, 5 orë të flasin me maskë, por ja që duhet të mbahet, ju e një mikrobiolog, duhet, zduhet, cili është komenti ju e në këtë drejtin? Tani për tani në për institucione duhet të vajten maskët, regulacion të tila. Për punën, mbarvajtjen e punës, duhet këtë përgjeshtë. Pra në orën në mësimit është vetë arsimtari i landës, kujdestari i klasës, pedagogu, drejtori, ata duhet jenë përgjeshës për marvajtjen e mësimit edhe për mbajtjen e maske, pa tjetër, zbatimin e protokollëve. Tash ata fëmi duhet të dalin në pas orëve. Kush i pengon ato të qëndrojnë bashkë në oborin e shkollës, apo që ofte dhe dikun tjetër. Pra ndoj ato, do të kenë mundësin të qëndrojnë bashkë, do të kenë mundësin të shpërndajnë, por që është e mirë se edhe tek mosha 12 dhe në 17 vjetë, është duke shkuar mirë vakcinimi në Maqedoni. Pra ndaj, për pos kushteve tjera, një favor kemi edhe se një numër bukur i madhi banorëve në Maqedoni, pra populatës është vakcinuar, ka bërë vakcinimi. Doktor? Në base përmenet vaksinimin. Ju e dini se tani shumë shpejtë ndoshta do jetë edhe
e obligueshme të vaksinohemi. Fillimisht, çka mendoni ju për këtë drejtim, qoftë si mikrobiolog, si qoftë si përfaqësues i Institutit të Shëndetit Publik, nga se kemi parasysh se zakonisht vaksinimi po, kemi, do të thënë, kalendarin apo vjetor të vaksinimit, cila duhet patjetër çdo fëmijë, por kësaj radhe deri tani ishte do të thënë bazë vullnetare, shumë shpejt, po më duket, po i vi era se do e kemi të obligueshme, nëse jo drejt për drejt, derisa nga njëra anë kufizojnë shumë çka. Mendoni se është fern ndaj qytetareve që nëse ndokush thjesht nuk do të vaksinohet, e ka të obliguar të vaksinohet, që pasaj ndalem edhe tek vaksinimi fëmijëve, sidomos për fëmijët, ju kisha dashur, domethënë, ju kisha lutur që na jepni mendimin e juaj, duhet apo jo të vaksinohemi. Po janë një pyetje, fillimisht disa pyetje për një herë, po i parashtroj. Koment pak si vështirë. Në fakt, rekomandimet të janë ato që janë. E dini se me variantin e ri, për shkak se u pasë prek edhe moshat më të reja, Organizata Botënore rekomandon që prej 12 vjet të fillon vaksinimi. Tash flas për rrethanat në shtetin ton. Praktika e tregoj se tek të vaksinuarit, edhe në qoftë se preken nga virusi, tregojnë simptome, ato zakonisht janë më të buta. Për post një përqindje që ka pas edhe raste që kanë përfunduar fatalisht edhe pse të vaksinuar. Po. Mund të, me sa di statistika të regon 90-10%, po që e dini se cila vakcin udhëzimin e vetë të regon se sa përqind mbulon ajo vaksin. Përndaj mund flitet edhe tek 1% e cilat ngelen pa mbulim. Por që se duhet të vaksinohet, unë prap kam thonë edhe thëmë, besoj se popullata deri më tani e ka qartë, vakcina është e nevojshme. Tash, për pos masave tjera, të në masat e përgjeshme për larja durve, bajtja e distancës, maska, vakcina është më e prekshme dhe është më efikase të rrimë të anin në mbrojtjen kundër këtij virusit. Doktor, shumë prindër janë dilemë të vaksinohen apo jo, sidomos, edhe ne të themi drejten që kemi pakës fëmijet më të rritur, ndoshta kemi qenë në dilemë, po ja që i kemi vaksinuar, por çka me fëmijët moshës 12-13 vjeç, megjithatë bëhet fjalë për një vaksin siç dihet shumë shpejt e shpikur e... Koha imponoi të bëhet shpejt kjo vaksin? Si, ju do i kishit komentuar, megjithatë ju lutem, me qenë se dhe me thëmë besoj që e ndjekin shumë Për ndryshe teknologjia, prodhimit vaksinave... Për fëmijet dhe vaksinimi, si do me thonë e shqaroni ju se duhet një fëmijë 12-13 vjeç të vaksinohet, përveç asaj se pedim gjithë se është varianti më i mirë parandalues, por nga ana tjetër ju e dini edhe mendimin e opinionin e popullatës sonë. Vështirë është, do me thonë, ti binde një sidomos për këtë loj virusi. Ashtu. Apo kishtë si Në çdo kund në botë, ne shohim që ndodhe në Francë, për shembull Slovenia, apo kudo koftë. Fillimisht unë me sa isha informuar në Rusi fillun punëtor shëndetësor, të cilët refuzonin të merrnin vaksinën, ata dëvoheshin nga puna. Se tash ekziston koncepti i të drejtës personale, mirë po është edhe drejta kolektive. Tash koncepti i shëndetit personal, po dhe shëndetit kolektiv. Tash me atët që ti nuk je pjesë e zinxhirit vaksinimit, e bie në rrezik edhe popullata në përgjithësi. Qoftë nëse jash simtar, qoftë nëse je mjek, kudo kohë ku ballafaqohesh me pacient apo me nxënës. Prandaj mendoj se nga aspekti moral apo etik, mendoj se duhet me personat zyrtar, me personat publik, duhet të bëjnë vaksina. Gjithmonë jam përfolur, edhe kur isha vetë fëmijë, mendoj se jepshin do atribute vakcinave, po që nuk dolin cakta. Ato që kanë cakta, që kanë të dokumentuara, se me vaksinim janë shronjosur shumë smundje të rënda. Se të më janë për cjellë në histori. Që më flasim për variolën, më flasim për poliomielitin. E tash, e shof komentojnë shumica të cilët me një mënyrë shumë të e për janë kundër vaksinimit, se për vaksinimin, që më kanë nga një smundje përmendin, nga një smundje diçka alergjia, po qka do koftë, mund t'jene dhe vërteta. Po qka në qofë se ata i prek virusi para vakcinës. Atëre, mund të logaritmi të cilë do t'jene komplikimet. Jenë shumë të larta.
nëse nga vakcina do të ishte një komplikim, themi minimal, në qovë se virusi prek atër komplikimi është mund tjetë edhe fatal. Përndaj, disa arsye nuk qëndrojnë. Po, për shkojmë me këndvështrimin tjetër, doktor Osmani, pritet që në fillim muaj të torë, dhe me thënë, të pa vaksinuarit të absolutisht nuk do të munden të qarkullojnë shumë vende. Qka nëse edhe fëmija, dhe me thënë, ka gjasa të këtida, ju jeni aty ku flitet, për flitet, vendoset, këshilohen, do me thënë, jeni në një institut shëndetit publik që ka obligim para se gjithash, ndjek situatën me gjendjen shëndetsore kolektive të gjithë qytetareve, nga ana tjetër, gjatë gjithë kohës, edhe ministria, edhe këta thiren, do me thënë, dhënat e institutit shëndetit publik. Edhe pse ekziston komisioni, do me thënë, adekuat për parandalimin e smundjeve në gjithse, do me thënë, po, kur po vije puna çdo ditë, po del tek Instituti Shëndetit Publik, edhe dhënat po i marrin prej jush, po edhe sikur protokollet, po sikur rekomandimet e kështu me radhë. Është e saktë, numri më i madh ekspertëve është bërë nga aty, trajnimet që kemi bërë gjatë kohës në institucione relevante botërore, dhe kuptohet që adituri duhet ta zbatosh në praktik. Çfarë duhet bërë? Rastësisht, nëse i shifni tabela gjatë hartimit një informacioni ditor, javor apo dy javor, përmenden edhe grup moshat. Rritja e numrit shifet në cilën grup mosh mas shumë të e tangon, dhe në atë mënyra dhe bëtë paralogaritja si ka qenë mënyra e përhapjes. Fatmirësisht dhe tash të grup mosha e re, numri është mjafti vogël. Përndet dhe unë për tani nuk e shof rrezikun e në gjithë të tilë, për dallim për shumë të moshat që ishin 20-29 vjeç, ishte edhe të mbi 60, ishte numër i madh. Të prekurve dhe të numër i mbi 60 dhe raste fatale. Tani nuk di sa mundem që pyes sa duhet jetë ai numër ose ajo përqindje që eventualisht të ndryshon, do me thënë, gjendja, që të shpallim, do me thënë, gjendje prapë të jashtë zakonshme. Dhash zotit, mos jetë ashtu, ose të thëmë më saktë, vaksinimi definitivisht të jetë i obliguar qoftë për të rriturit qoftë për fëmijët. Çfarë duhet krejt ndodhë që... Keni parë këtë plan, keni analizuar këtë gjendje? Në fakt, ne i përcjellim... Çfarë bën në... Gjendjesi relevante, atën... Po, Organizatën Botënore Shëndetësore dhe Qendrën për Mbrojtje nga Smundjet Infektive të Evropës, apo si e njohur si CDC. Rekomandimet e tyre ne i përcjellim edhe mundohemi të aplikojmë sa në të aplikushme në shtetin tonë. Në tash për tash rekomandime të tila për njerë nuk janë të nevejshme. Jo, a. Ta ndjekime edhe intervistën me mësuesën Suzana nga Shkolla 25 Maj. Si ajo e përjetoj, dhe me thënë, pandemin dhe po e përjeton bashkë me kolegët e saja, por gjithës e si këtu me më të dashurit tanë me nxënësit. E pastaj të kthehemi edhe me ca informacionet cilat besoj se dojnë a ipni ju, doktor Osmani, dhe sharoni ca dilema që kanë bëjnë këtu edhe me testimet qofshin ato rapide, qofshin ato PCR. Regji? Si funksionon shkolla 25 maj gjatë pandemisë? Mirë, si zakonisht pasi që Ministria veç vendosi mësimit të fillon, dhe me thanë, në vitin shkollor 2021-2022 me prezencë fizike, ne veshim të lumtur, pasi që vitin e kaluar kisha klasën e 5 dhe afër një vit e gjys mësimin e realizuam online. Mirë për tani me prezencë fizike, buzqeshja e fëmijëve, si të thëmë për ndë njërë edhe mërzia në fytyrët e fëmijëve, si kur me të vërtet në mungonte. Normal se fillua mësimin, do me thonë, me një shtator, duke pas parasysh të gjithë masat preventive, duke filluar nga dezinfektimi, duke filluar nga dezinfektimi i klasave, pastrimi në nivel të lartë të klasave, pas ta i bisedh me nxënësi se si duhet, do me thonë, të mbajnë pastërtinë personale, edhe pse klasa e dytë, do me thonë ata veç vitin e kaluar e kanë ndjekur mësimin me prezencë fizike, mirë po këtu hasa diçka shumë interesante se kur i mora nxënësi ditën e parë, si kur ishin të hutuar, pasi që vitin e kaluar punoheshte në dy grupe. Nëse klasa kanë numruar 24 nxënës, në grupin e parë kanë mësuar, do me thonë kanë ndjek mësimin
12 nxënës, në grupin e 12 nxënës, dhe nuk njiheshin nxënësit njëri me tjetrin. Atë një vit shkollor, dua të them, edhe pse ka qenë me program të shkurtuar, do me thënë 169 ditë pune kemi pas, mirë po sikur nxënësit as pak nuk janë takuar me njëri tjetrin dhe e shikonin njëri tjetrin dhe e pytin të cila mësuese ka mësu dhe çka kërkon ti tani në këtë klasë këtu. Dhe një situatë ishte mjaft e palakmueshme, si të them, por situata ishte atill, sigurisht që ministria e din më mirë pasi që solli ashtu vendim, do me thënë ishte një vendim diçka krejtësisht ndryshe nga vite tjera, sikur që ne ishim të mësuar, mirë po pa tjetër se duhet ta respektonim atë orar. Tani, si është gjendja? Po mbani higjienën, po e shof fëmijët më veç e din se duhet, dhe me thënë të bajnë higjienën personalet, mos kontaktojnë. Fëmijët janë gjatë orës së mësimit me maska, po e vështërson kjo gjendjen apo jo, dhe nga ana tjetër, si do e kishit komentuar ju tani gjendjen me pandeminë dhe gatishmërin për eventualisht nëse ndonjë fëmijë është pozitiv në virusin korona, ose keni pasur raste të tila apo jo? Nuk kemi has rastet të tila deri tash, mirë po nëse hasim në ndonjë rast të tilë, normal që si pas ligjit, e dini në hyrje të shkollës, do me thonë edhe pse shkollaj numëron një numër njëftë të matë të nëzënësve, 1654 nëzënës kërkëj falje, matë temperatura e se cilit fëmi, në rast se fëmi u ka temperaturën mbi 37.2, kthehet në shtëpi, dhe normal pas taj marim prinderit në telefon, po të kemi rast të tilë, marim prindin në telefon e informojnë që të bën kontrol mbi fëmin, mbi tër familjen dhe normal se 10 ditaj nuk duhet të paraqitet në shkollë. Ndonë se jeni mësuese për klasat e ulta, besoj se i takoni dhe nxënësit në klasat më të larta, ata të klasës 6, 8, po pse jo edhe nën, ata që zakonisht ndoshta mund ndonjëherë edhe të provojnë që të mos i respektojnë rregullat dhe protokollet për parandalim të pandemisë. Cili është komenti juaj lidhur me këtë? Tani unë po flas për shkollën tonë, do me thënë rregullat respektohen, ndonjëherë nuk më varet prej nxënësi, sepse nëse i lejon nxënësin, normal që ato qarkullojnë pa kur farë nevoje në koridoret e shkollës. Mirë po edhe arsimtare, do me thënë, të cilet kanë mësi me ciklin e lartë e mbajnë në kontrol, dhe pse në shkollën tonë punojmë të kombinuar, do me thënë, nuk jemi vetëm cikli ullur në një ndrim, ne veshimbull jemi me klasën e 8 dhe klasën e 9 me një ndrim, nuk kemi hasur deri tani parregullsi, sigurisht dhe fëmijët veç ishin të them sikur të përgatitur për mësim me prezencë fizike, mirë po duke pas dhe parasysh situatën e krijuar, do me thonë jo në vend, po në tërë botën, i respektojnë rregullat. Mësuesja thonë është njerit edhe psikologe. Si po ndikon në aspektin mendor gjendja me Covid dhe nxënësit? Kanë lëshuar, do me thonë, mjaft mësime, apo jo, janë me disponim si dikur, apo si do i kishit komentuar këtë? Ne e tentuam që të kontaktojmë, po ja që oraret nuk na konvenuan dhe psikologën e shkollës, do me thonë, për pak e lëshuam pa intervist. Shife, të nxënësit në një farë mënyre sikur kanë ndikuar në mënyrë negative në psikologjinë e fëmijës. Sikur që e ceka dhe në fillim, do me thonë, kishte raste ku nxënësit një vit kanë mësuar në një klasë, nuk e kanë njohur njëri tjetrin, do me thonë, këtu vjen në shprehje pak dhe socializimi. Edhe pse vjet, do me thonë, vitin e kaluar, mësimi u zhvillua me prezencë fizike prej klasës parë, diri në klasën e 3, ndërsa nga klasa e 4 deri në universitet e veçmësimi u zhvillua online, besoni se kanë ndikuar të them deri në një masë në mënyrë negative. Pse? Kishte nxënës të cilët fare nuk u kyçën në procesin edukativ arsimor, ndoshta do njëri për shkak të kushteve, materiale të them, do një nxënës, ndoshta vetëm ashtu nuk është kyçur, thjesht nuk ka dashur të kyçet, edhe pse ne varësimtarët mjaft kemi komunikuar me prindërit se është diçka patjetër ta ndjek fëmiu, do të thonë mësimin pa marr parasysh, tani situata është e tillë. Këto janë rregullat, mirë po mendoj që në aspektin shoqëror mjaft kanë ndikuar në mënyrë negative. Sidomos edhe gjatë realizimit të mësimit online, sikur janë has disa probleme, si të them, tani dhuna kiber,
domethënë 30% është hasur në shkollat fillore, ndërsa 60% është hasur në shkollat e mesme. Edhe pse ne vepunuam në platformën nacionale, edhim juve për mësim në distancë, domethënë, e cila ishte një platformë, të them ashtu, kishte mbrojtjen e vet, mirë po varet arsimtari ose mësimdhënësi se sa e ka përdor atë mjetin e mbrojtjes së mësimit, do me thonë, aty ka pas një instrument ku do me thonë të ke bë personalizimin e orës mësimore, ku nxënësi nuk ka mundur të bën share të asnjë dokumentit, do shtaj ka mund të fotografon thjesht me telefonin e vetë, mirë po share të dokumenteve, do me thonë, të fotografive të ndryshme nuk ka mund të bën. Pastaj të incizon orën e mësimit, sigurisht se thatë, mundësi nuk e ka pas, mirë po ka pas raste ku arsimtarët kanë lënë orën e lirë dhe ajo orë është keq përdorur nga ana e fëmijëve, sepse fëmijët janë fëmijë, normal se nuk mendojnë as sa mendojnë të rriturit, janë has probleme, por shpresojmë në të ardhmen nuk do të përsëritet, edhe pse mësimi online tani është herët të flasim, rezultatet do t'i shohim në tremujorin e parë. Eventualisht, Ministra e Arsimit theksoi se nëse arritet numri i nxënësve pozitiv në virusin korona, ndoshta edhe do të kthehet ose do të kemi sërish të mësim të kombinuar. Cili është komenti? Jeni përgatitur apo jo edhe për këtë rast? Ne jemi të përgatitur për gjithçka. Për gjithçka, do të them, pasi që kaluam mjaft sfida, edhe vetë mësimi me prezencë në fizik paraqet një sfidë edhe për mësimdhënësit, por edhe për nxënësit normal. Çdo ditë ka sfida të ndryshme. Mirë, po është disi si të them diçka e papritur, mirë, po ne u gjendëm. Pa tjetër, qka të bëjmë, sikur u adaptuam në situatën, u adaptuam në gjithë qka, u bëm dhe ekspertë të informatikës, ndoshta jo në atë plët kuptimin e fjales, kishim sukses, po edhe nëse bëhet sistemi kombinuar, të me thanë, mësimi kombinuar, shpresoj se do të gjindem edhe në atë fush. Do të adaptojmë edhe në atë fush, po nëse bëhet dhe online, do me thonë, edhe atë do të adaptojme, nësë është me prezencëve që mi të adaptuar për zhvillimin e mësimit me prezencë fizike. Vetëm të kenë sukses në zënësit, të kenë të arritura më të larta, pa marë parasysh, shkolla është sfidë, në gjithë do ditë ka sfida. Shumë sfida dhe mësusja tha, kanë pasur, po edhe pritet të kanë nxënësit e shkollave. Dr. Osmani, cilat janë ato sfida që ju i keni parashikuar eventualisht, me gjitha thamë njerë edhe më herët se ju po jeni ata që përna i publikoni gjitha këto informacioni Institutit Shëndetit Publik? Po, vetëm nga mediat nëse shikojmë, ju keni kapë dy aspekte, sfidat në shëndetësi dhe në arsim. Pa i po mundohem i disi t'i kombinojmë. Shumë bukur. Nësa ka gjithandej, ka në ekonomi, ka në sport, në gjithdo fush, e ka ndryshuar stilin e jetës për këto dy vite, shpresoj sa më shpejt të kalon dhe të adaptohemi në jetën normale si më parë. Ishin të vërteta, na i diskutuam edhe më herët, apo ishte, edhe gjithmonë e gjithon ato dilema. Kur fillon të bësh një strategji, me ndonë cila është ma e mirë, edhe shef gjithmonë ka pro edhe kontra. Tash nga nga tjetër, mësimi online, mund të thua se është ndoshta ma i sigurt, nuk grumbullohen, mirë po sa është efektiv. Po dhe jo të gjithë nxënësit kanë mundësi se ne kemi familje me 2-3 fëmijë të cilëve të njëjtën kohë do me thënë duhet të kenë siguruar këto. Sa janë siguruar, sa jo, do me thënë ju nuk jeni përgjegjës, ndoshta do duhet një debat tjetër ta bëjmë. Po, jo të gjithë fëmijët kanë kushte për të ndjekur edhe nëse kishte qenë efektive, edhe pse nuk, po del që nuk kështë shumë efektive. Prandaj vështirësit janë reale, kur mendohet, kur fillon të parashtrohet kushtet për, atë protokol, pra mirën parasysh gjitha këto, themi kushte, para kushte, edhe kuptohet që në fund të vendimin për fundimtare vjen qeveria. Pra Ministria Arsimit parashton kërkesat e veta, Ministria Ekonomisë për kërkesat e veta, nësa nga aspekti, pra, se thamë, shëndetësor,
Ne përfaqësojmë me ministrin e shëndetësisë. Po shpesh ne vendosim ose vendion qeveria jon vendos në bazë të vendimeve që po i bën apo jo organizata botërore e shëndetësisë, vendet e zhvilluara edhe kështu me radhë, e ne jo jemi larg ca kushteve në siç i kanë ato nxënësit e shkollave apo jo, në vendet më të zhvilluara. Por nga ana tjetër ju e dini edhe vetë se diskutuam atë apo se edhe në vendet e zhvilluara fëmijët i testojnë dy herë në javë. Madje edhe të punësuarit, edhe të papaguar familja. Tek ne ende nuk kemi filluar testojmë edhe ne fillimisht, nëse nuk e paguajmë testin, eventualisht vetëm nëse mjeku am na jep termin. Po me indikacion. Institucionin e juaj, po, me indikacion, se përndryshe po, ne kemi testa për t'i bler, por jo, a fala, si do i këshit komentuar, a i keni dhe një këtë sugjerim që përshemull nëse eventualisht, pse të mos temi në për institucionit të ndryshme, nëse ka persona cilët nuk vaksinohen, ka numër të madhë që nuk janë të vaksinuar, ose fëmijët të testohen, sa do që ajo do jetë me thënë pakës problema, po jo të testohen fëmijët, se nuk është pak një test i këndë që më të fusim në hundë. Pa tjetër, pa tjetër. E keni komentuar këtë? Është menduar në drejtim, pa tjetër se menduar në gjitha aspektet. Por du të diri se në realitet balafaqohen me disa mungesa me njerë, du të këtë staf të trajnuar për marja në strishës, staf të trajnuar për bërin e testit, staf të trajnuar për interpretimin e testit. Prandaj, nësa shkolla, nësa punkte, sa staf, realisht mendojmë se shteti nuk disponon me aq kapacitete sa të lirohemi. E shifni se dhe kapacitetet shëndetësore janë të stërngarkuara. Pra mungon, normal, është kriz, është gjendje... Jo rastisht tomi e jashtë zakonshme. E jashtë zakonshme. Prandaj, mendoj se nuk e di sa kishë me qenë efektive ajo punë, ndoshta do të keq interpretoheshin. E keni parasysh. Ato kërkojnë ekspert, jo, staf të trajnuar, sa do ku do duhet dikush ta interpreton, duhet ta bëj në mënyrë të rregullt. Nuk di, një vjet e gjysëm tani sakt me muaj s'po e them, tashmë që jemi duke u përballur dhe luftuar këtë pandemi. Mendoni se në përgjithësi keni vepruar ashtu siç është dashur për të parandaluar gjithë gjendjen, ose krejt në fund nga regjia më vëjtë me dije se duhet ta përmbydhim shumë shpejtë emisionin, nga se kemi dhe me thënë emision tjetër pas emisionit provit. Shikon, jemi të vedishëm, besoj se ka pas lëshime, besoj se në rastet më të vështira kemi vepruar ashtu si duhet, flas tash për Institutin e Shëndetit Publik, neve kemi punuar pa orar, në kone krizis, besoni kemi punuar pa orar, 24 orë pa ndërprej, vetëm që të shërbim popullatës dhe të shërbim sistemi shëndetësor. Ashtë nuk du të lavdrojmë me te. Por edhe shtetet më të zhvilluara, patëm probleme, edhe ato mund të temë probleme dhe më të mëllasit tonat. Disa balafaqoheshim shumë me pengesa ligjore për të mbyllur, të themi, masat restriktive për të futur në përdorim. Dhe pasë, disa tjerë me qëllim vendosën të shkojnë atë imunitetin kolektiv të tufës. U pasë dhe ajo është gabim. Pra ndoj, mendoj se tash numri është i lartë me vërtetit të vdekurve, por që masat në njësa raste pak u liberalizuan, dhe aty në fakt rritësht e numri dhe kalonë ato kulmet e larta në pikun e epidemive. Dr. Osmani, krejt për fund, shkort, ju lutem një këshidh në adres të kësaj radhe me qenë se emisioni ishte më shumë i dedikuar për mirë mbajtjen e shëndetit, apo jo të më të dashurve tanë, të fëmijive, të nxënësve në përshkolla, çfarë do kishit të sugjeruar ju dhe që ta përmbydhim shumë pyetje, shumë dileta me të pau diskutuar. Mendoj se prapë edhe njerë duhet të cekim masat të cilët i thash në fillim të emisionit, prapë që ndrojt të parat, në masat e preferuara për para ndalimin e sëmundjes. Pra mënyra më efikase, me qenë se vështirë dhe bar efikas për shërimin e këti virusit nuk ka, pra ndaj duhet të mbështetim me të masat para ndaluese. Pra, bajtja e maskës, larja e duarve, shmangje e kontakteve të afërta dhe kuptohet si pas mundësive vaksinimi.
Leonidu. Ishte knaqësi që kemi në studio, gjithashtu dhe faleminderit që ndatë kohë erdhët sonte dhe në fakt çdo herë që kemi nevojë për ju si mikrobiologë dhe përfaqësuesi të Institutit të Shëndetit Publik, ju jeni këtu për shikuesit e provitës. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishte ky emisioni Provita. Kaq për sonte, shihemi të hënën e ardhshme deri atëherë, mirëmbrëmje.